إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Te libri ose te komentimi i librit Etika e shkuarjes për xhami të autorit Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah, kemi mri deri te çështja e teşehudit, do më than uljes për teşehud edhe e të hijatin. I mbarum mënyrën e uljes edhe mënyrën e ndejtjes në teşehud, kurse matutje autori rahimahullahu ta'ala ka përmend vetë të shahudin, edhe thot vajakulu, të më thënë atulje që e serum në mësimin para prak, aty thot attahiyyatu lillahi was salawatu wat tayyibatu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kjo është një formë të shahudit, të cilën e ka përmend këtu, dhe kjo formë transmetohet në dy sahihat, do të thënë sahihun e Buhariut dhe sahihun e Muslimit, nga Abdullah ibn Mes'udi radhiyallahu anhu. Dhe kjo është më e sakta, më e vërteta prej transmetimeve të ndryshme ose prej formave të ndryshme të teşehudit. Edhe prandaj këtë e ka përmend autori rahimahullah, pastaj ka thënë wa ayyu teşehudin teşehhadahu mimma sahha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam jaz. Do më thanë me cilin do të shahud, cilin do të shahud të thot që është i transmituar me transmitim sahih prej pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem, do më thanë është e lejuar. Cilin do prej atyre formave që janë transmitu e që janë sahiha, është e lejuar. Mirë po e ka përmend këtë të parin, do më thanë e ka përmend këtë, sepse kjo është më e sakta në transmitim, pra transmitohet në sahihun e Bukhariut dhe Muslimit. Pastaj do thot prej të gjitha formave pra lejohet se cila, si që ka thonë shehu, por më parsore është kjo. Pra ndaj nëse njeriu e bën ndë njëherë këtë ndë një form tjetër që është transmitu prej pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, edhe ajo është mirë. Ose për shembull ta bëjnë sumicën e namazëve këtë, e ndë njëherë, ndë një formë tjetër, edhe ajo është mirë. Por, djetarët tërheqin vëmendje në këtë qështje, se nuk lejohet bashkimi, ose, si me thonë, shkrirja më shumë të shahudeve me formu një të shahud tjetër, të ri. Pra, sigur përshemun me marë atë që e ka transmitu Abdullah ibn Mesudi, edhe një që e ka transmitu Abdullah ibn Abbasi, edhe mi bashku fjalët e atyne të dyjave dhe me formu një matë plot, si që mendojnë disa. Kjo nuk është e liqme, sepse duhet të thuhet vetëm ajo që është transmituar. Pastaj ka thonë autori rahimahullah, wal awla të khfifuhu wa ademu zjadet i alejhi, li dhahiri hadith ibn Mas'udin radhiallahu anhu. Do thëtë më parsore edhe më e mirë është që të shahudit bëhet më i shkurt, do më thënë bëhet vetëm kjo, edhe mos shtohet diçka jashtë aksaj. Sepse kështu kjo kuptohet nga fjalët e hadithit të Ibn Mesudit radhiallahu anhu. Që do thëtë se si pas mendimit të Sheikh Muhammed Ibn Abdul Wahhab, pra në të shahudin e parë, nuk është mirë të thuhet diçka tjetër, si përshënë salavatet ose diçka tjetër. Pra mjafton, ose më parsore, është të thuhet vetëm të shahudi dhe asgjë tjetër.
Por si thon disa dietar tjer se salavatet lejohet thuhen edhe në teshehudin e par, sepse në përgjith, dhe më thënë në hadithi ose fjala për nga merit sallallahu alaihi wasallam, ku e tregon mënyrën e salavatit është i përgjithshëm, nuk e dallon teshehudin e par edhe të dytin, por vetëm tregon se mas thot pas teshehudit thuhen këto salavate. Prandaj disa kanë thonë që në teshehudin e par, pra në bazë të transmetimit të Abdullah ibn Mesudit, thuhet, ose në uljen e parë, pra thuhet vetëm të shahudi, dhe asgjë tjetër, kurse disa në bazë të hadithit, ose në bazë të kuptimit përgjithshëm të hadithit, thonë se edhe në të shahudin e parë thuhen salavatet. Edhe këtu Sheikh Suleiman al-Ruhejli, hafidhahullah, thot ma sakt, si pas kuptimit të ti, wallahu alem, është, dhe më thanë që edhe në të shahudin e parë të thuhen salavatet ibrahimije, që quhen. Ka thanë autori rahimahullah, wa hadhe të shahudul ewel, dhe më thanë, kjo është të shahudi i parë. Pastaj thot, thume, in kanët is salatu rak'atejni fakat, salla alaihi wasallam. Nëse, pra kjo është të shahudi i parë, dhe nëse namazi ka vetëm dy rekate, atëherë pas të shahudit thuhen edhe salavatet. Ose, si që kuptohet, dëmë thënë nëse është me katër rekate nuk thuhen salavatet, dhe ato thuhen në të shahudin e dytë. E salavatet janë, Allahumme salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema sallajta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahim, inneke hamidun me gjid, wa barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahim, inneke hamidun me gjid. Do thot, edhe kjo mënyrë e salavatit është të transmituar në sahihun e Bukhariut. Mirë po, në sahihun Bukhariut nuk thuhet wa barik ala Muhammed, po thuhet Allahumma barik ala Muhammed. Do më thënë pas pjesës së parë, fillohet gjithashtu me Allahumma barik ala Muhammed wa ala Ali Muhammed. Kjo është në sahih, kurse kjo mënyrë që e ka përmend këtu autori, duke vazhdu, dhe thëtë vetëm wa barik ala Muhammed, është transmitu në disa prej suneneve. Edhe gjithashtu, edhe për këtë çështje thot autori rahimahullah, wa yajuzu an yusalli ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam mimma warad. Do të thënë edhe lejohet secili lloj i salavatit që është transmetuar me transmetim sahih. Do të thënë edhe për këtë çështje gjithashtu lejohen vetëm ato salavatet që janë të transmetuara me transmetime të vërtetuara prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe nuk lejohet të shtohet ose të ndryshohet në to. Prandaj në namaz nuk lejohet thuhet Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, siç shtojnë disa njerëz, por thuhet vetëm selamun. Por vetëm thuhet ajo që është e transmetuar me transmetim të saktë. Edhe ka thënë wa alu Muhammed ahlu bejtihi. Do thotë këtu pasi përmendet pra salli ala Muhammed. Pra o Allah qos salavat mbi Muhammedin wa ala ali Muhammed, dhe mbi pra kjo fjalë alu Muhammed ka mund të ketë disa kuptime. Mund të përfshi familjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mund t'i përfshi të gjithë sahabët, edhe gjithashtu mund t'i përfshi të gjithë besimtarët, të gjithë umetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Mirë, po në këtë vend, kjo fjalë al është me kuptim të familjes ose pasardhësve, grave dhe pasardhësve të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Mirë, kthehet gjithashtu këtu edhe një herë te shahudi, të shpjegimi të shahudit, çka do të thot. Fjala at-tahiyyatu, për ndryshe do të thot përshëndetje. Do me thonë at-tahiyyatu lillahi, pra përshëndetet janë
të Allahut ose për Allahun. Se thot ej gjemiu të tahijati lillahi ta'ala istihqaqan wa mulken. Pra të gjitha përshëndetjet i takojnë Allahut subhanahu wa ta'ala, edhe në aspekt të meritës, edhe në aspekt të posedimit. Do thot se Allahu subhanahu wa ta'ala, pra fjala përshëndetje të tahijat ka kuptimin e madhrimit, edhe të gjitha llojet e madhrimit edhe të gjitha llojet e përshëndetjeve i takojnë edhe janë meritore për Allahun subhanahu wa taala, ose Allahu i meriton të gjitha madhrimet prej krijesave të tij. Edhe gjithashtu i posedon, do të thonë çdo gjë është në dorën e tij subhanahu wa taala. Prandaj pra thot istihqaqan wa mulken. I pra janë të Allahut në aspekt të meritës dhe posedimit ose sundimit. Pra të gjitha përshëndetjet i meriton Allahu dhe i posedon ato. Prandaj kur besimtari thot at-tahiyyatu lillahi, pra kjo nuk do të thonë se Allahu ka nevojë që të përshëndetet, por do të thonë se besimtari e madhron Allahun subhanahu wa ta'ala me madhrim të cilin e meriton ai subhanahu wa ta'ala. Edhe kjo në këtë kontekst, dhe më thënë, duhet përmendet se Allahut i drejtohet përshëndetja, pra me këtë fjalë të tahijat, dhe nuk i drejtohet selam. Dhe më thënë, nuk thuhet as-salamu ala Allah, sepse selami është lutje, në realitet, për paqe dhe shpëtim. Dhe nuk i thuhet Allahut subhanahu wa ta'ala, për i drejtohen përshëndetjet. Pastaj, was-salawatu, ka thënë autori, ed-da'awat, të thëtë lutjet. Fjala salat, në gjuhën arabe, dhe më thënë lutje. Pra i thuhet namazit, se ne e përkthejm me fjallën namaz, që është në gjuhë tjetër, nuk është asë në gjuhën arabe, asë në gjuhën shqipe. Më e sakt ose më e përpikt në përkthim, fjala salat është me fjalën falje. Do të thonë kur thuhet, sikur kur thuhet arabisht usalli lillahi, pra i falem Allahut, përkthehet shqip në mënyrë më të saktë. E fal, kjo falja është lutje, edhe në gjuhën arabe salat do të thonë lutje. Pra këtu në këtë dua thot të gjitha përshëndetjet i takojnë Allahut dhe të gjitha lutjet gjithashtu. Ose e ka kuptimin më gjithë përfshirës, të më thanë e ka kuptimin namazin si forme caktuar e lutjes dhe zdo lutje tjetër. Wat tajjibatu do thot el a'malu saliha, të më thanë veprat e mira. Pra veprat e mira janë veprat arabisht tajibat, dhe më thanë të këndshmet ose të pastërtat. Pra gjërat e pastërta dhe të këndshme, si që ka thanë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, inna Allahe tajibun, la jakbelu illa tajiba, dhe thotë se Allahu është i pastër dhe nuk pranon asë një vepër përveç atë që është e pastër. Pasi këtu është përmend me njën shquese el, do të thotë se të gjitha të mirat edhe të gjitha të pastër, pra çdo vepër e mirë i drejtohet vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj matutje vjen assalamu alejka ayyuhan nabiyyu, që është selam për pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, kurse fjala selam do të thotë shpëtim. Pra është me kuptimin e fjales selame. Pra shpëtim nga çdo e keqe dhe nga çdo dëmtim. Sigur edhe të nën Shqip në gjuhën e popullit thuhet ka dalë në selamet, do më thanë ka shpëtu prej çdo të keqe dhe çdo vështirësie. Edhe pra këtu, si që shifnim, fillim thuhet at-tahiyyatu lillah, pra përshëndetet janë për Allahun, kurse selam për
pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, do thot se Allahu përshëndetet, por nuk i jepet selam atij, sepse selami është lutje, sigurisht ka thënë kur thuhet assalamu aleikum, pra paqja ose shpëtimi qoftë mbi ju ose me ju. Edhe përndryshe selami ose shpëtimi, edhe mbrojtja vjen prej Allahut subhanahu wa ta'ala dhe është një prej emrave të ti subhanahu wa ta'ala. Pas selamit në këtë të shahud, pra sepse ne jemi të obliguar të qojmë edhe salavat edhe selam për pejgamberin sallallahu aleyhi wa sellem. Si që ka thënë Allahu, ja juhe lëdhina amenu sallu aleyhi wa sellimu teslima, dhe më thënë ju që kini besuar, qoni salavat për ta dhe selam. Sahabët e kanë pyet pejgamberin sallallahu aleyhi wa sellem dhe i kanë thënë se selamin e dim. Pra këtë në të shahud përmendet selami për pejgamberin sallallahu aleyhi wa sellem. Edhe sahabët kanë thënë se e dim si duhet të qojmë selam, por si duhet të qojmë edhe salavat, edhe atëherë ja kam su këtë salavat që quhet As-Salatul Ibrahimije, pra Allahumme salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema sallajte ala Ibrahime wa ala Ali Ibrahim. Edhe Allahumme barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, deri në fund. Edhe kurse kjo fjala salat, si që të regum, dhe të thot lutje. Kur thuhet në lutje, o Allah, dërgoj salavat ose salat, dhe më thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka dallim, sepse salavati prej melekëve dhe besimtarve është lutje për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kurse prej Allahut është mëshirë për të. Edhe prandaj këtu do të thotë dërgimi i salavatit prej robërve është kërkimi mëshirës për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe thot autori rahimahullah, wa tajuzu salatu ala ghairi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam munfaridan idha lam yakthur wa lam yuttakhadh shi'aran, ose idha lam takthur wa lam tuttakhadh shi'aran li ba'd an-nas au yuqsadu biha ba'd as-sahabah dun ba'd. Domethan edhe salavati lejohet për dikën tjetër përveç pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nëse nuk bëhet shumë, domethënë tepërt, nëse nuk bëhet si simbol për dikën, edhe nëse gjithashtu nuk bëhet për t'i dalluar disa sahabe nga të tjerët. Me këtë fjalë ka përfshirë disa çështje këtu autori rahimahullah, se dërgimi i salavatit për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam nuk ka dyshim se është urdhër. Dërgimi i salavatit për pejgamber të tjerë është i ligjshëm, gjithashtu kjo me pajtim të gjithë dietarëve. Edhe gjithashtu dërgimi i salavatit për dikën tjetër duke e bashkuar me emrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjithashtu lejohet, sikur në këtë rast kur thuhet Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Dhe më thënë që salavat për Muhammedin dhe për familjen e ti. Por ajo që ka kundrështim mes djetarve, a lejohet për dikan tjetër veçmas. Nëse thuhet Allahumma salli ala fulan, dhe më thënë për dikan tjetër përveç pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. E disa prej djetarve kanë thënë se kjo është e veçant vetëm për pejgamberët, kurse për njerëzit tjerë nuk dërgohet salavat edhe selam. E disa kam thënë se lejohet në qofë se nuk të prohet shumë. Nëse nuk, du më thënë dhe njëherë rralë për dikan, si që kam thënë shembul, nëse njeri u thotë Allahumme salli ala ebi, du më thënë o Allah, qoj salavat edhe më shirë, du më thënë babës tem, nëse aj e meriton atë. Përgjithsi, ose nëse bëhet e veçantë dhe e përhershme për dikën, atëherë nuk lejohet. Gjithashtu e ka përmend këtu autori rahimahullah edhe rastin kur me të dallohen disa sahabe nga disa të tjerë, siç bëjnë për shembull Rafidit, të cilët e veçojnë Aliun radhiyallahu anhu, edhe thonë alayhi salam për shembull. Edhe këtë nuk e thonë për sahabët tjerë. Këta e bëjnë, dëmë thënë,
prej teprimit të tyre që e kanë, që është një prej, prej shumë veprave të këqija dhe të fliqura që i bëjnë ata, që për të dalu prej sahabeve të tjerë edhe për t'i poshtru sahabe të tjerë, radhiallahu anhum e gjmein. Në këtë rast nuk lejohet, dëmë thënë me në këtë mënyrë. Edhe në përgjithësi, çdo gjë që është shenjë e bidaxhive nuk është e lejuar, siç janë për shembull përdorimi i tespive e kështu me radhë, ajo është shenjë dalluese e bidaxhive, edhe shenjë e bidatit dhe nuk lejohet të përdoret. Pastaj ka thënë autori rahimahullah, wa tusannu s-salatu 'ala an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam fi ghayri s-salah. Ku dërgimi i salavatit për pejgamberin sallallahu alayhi wa sallam është sunet edhe jashtë namazit. Wa tata'akkadu ta'akkudan katiran 'inda dhikrihi. Kurse përforcohet shumë ky sunet kur përmendet emri i tij sallallahu alayhi wa sallam. Do të thonë kur përmendet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si për folsin, ashtu edhe për dëgjuesin, është, disa thonë se është obligim, e disa thonë se është sunet shumë i fort, ose shumë i përforcuar, që të dërgohet salavat pra bashkë me përmendjen e emrit të tij. Kjo do të thotë edhe jashtë namazit. Pastaj ka përmend çka thuhet pas salavateve në namaz. Ka thënë rahimahullah, wa yusannu an yaqul, do thot është sunet që pas mbarimit salavateve të thot Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal-mamat wa a'udhu bika min sharri ose min fitnati al-masih ad-dajjal. Kjo është muttefekun alejhi, dhe më thanë është hadithi transmituar në dy sahihet dhe ka konsenzus për vërtet shmërin e ti. Kjo kërkimi mbrojtjes për këtyre katër gjerave, dhe të to Allah kërkoj mbrojtjet e ti prej dënimit të gjehenemit dhe prej dënimit të varrit, kërkoj mbrojtjet e ti prej sprovave të jetës dhe vdekjes dhe kërkoj mbrojtjet e ti prej sprovave të Mesihut Dajjal ose Mesihut të rrënshëm ose gënjeshtar. Për këtë dua që thuhet pas salavateve, shumica e dietarëve janë të mendimit se kjo është sunet. Është një prej duave që është sunet thuhen në namaz. Kurse disa prej dietarëve siç janë Dhahirit kanë thonë se është wajib, sepse në hadith ka ardhë në formë urdhërore, pra kërkoni prej Allahut, kërkoni të Allahu mbrojtje prej katër gjërave, dhe i ka përmend këto. Si duket se me mbledhje në të gjitha argumenteve, vërtetohet se kjo është një prej suneteve të forta, e nuk është wajib, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë në hadith tjetër, thumme liet e khajjer minet duai a gjebehu i lejhi. Pastaj dëmë thonë le të zgjedh cilën dua i pëlqen më shumë, që ta thot, dë thot pas salavateve të zgjedh dua që ati i pëlqen, që dëmë thonë se njeri ju është i lirë të zgjedh dua në këtë rast dhe nuk është i obligum që ta thot një dua të caktuar. E pasi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka thënë kështu në përgjithësi, pra se mundet njeriu të bëjë dua çka doj ai për vete, në atë rast, do të thotë se nuk ka dallim a është në namaz të obligueshëm ose në namaz nafile, sunet e kështu me radh, pra i lejohet njeriu të lutet Allahut ashtu si do vet. Prandaj në këtë meselë e përmendin edhe çështjen e lutjes në gjuhë të tjera. Do më thënë, pasi i mbaron ato që janë të caktuar në sunet, si është të shahudi salavatet, pastaj njeriu ka drejt t'i lutet Allahut si të doj. E pasi ka drejt si të doj, nëse nuk e di gjuhën arabe, mundet t'i lutet edhe në gjuhën e vetë.
Wallahu alam. Pastaj ka thënë wain da'a bi ghairi dhalika fa hasan, pra siç përmendëm hadithin, ka thënë edhe nëse lutet me dua të tjera përveç kësaj, është mirë, në rregull, li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, thumma yatakhayyar min ad-du'a'i a'jabahu ilayhi, pra pastaj le të zgjedh çfarë duaje të doj. Pra kë në hadith. Edhe ky hadith gjithashtu është te Buhariu dhe Muslimi. Do më thamë, kjo hadith vërtetën se njeriu pas mbarimit salavateve mund t'i lutet Allahut me cilën dua të doj dhe të kërkoj prej Allahut çka të doj prej mirësive të dunjas dhe ahiretit. Por, nëse është imam, nuk duhet t'a zgjas shumë duan pas salavateve, sepse mund t'i shkaktoj vështirësi gjematit. Se thot autori rahimahullah, ma lam yashqa 'ala al-ma'mum, do të thon përderisa nuk i bën vështirësi xhamatit që falen prapa ti. Do të thon se nuk duhet të shtoj shumë dua përpara selamit edhe ta zgjas shumë atë uljen e fundit saqë ti shkaktoj vështirësi xhamatit. Gjithashtu thot wa yajuzu du'a li shakhsin mu'ayyan, edhe gjithashtu lejohet të lutet njeriu për një njeri të caktuar, pra në uljen e fundit. Li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam fi du'aihi lil mustad'afina bi Mekka, se këtë ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është lutur për ata që kanë mbetë në Mekkë, që kanë qenë të shtypur prej mushrikëve. Dhe me këtë dua përfundon namazi dhe mbetet vetëm një çështje e fundit, ajo është dhënia e selamit. Ka thënë autori rahimahullah, thumma yusallimu wa huwa jalisun mubtadi'an an yaminihi qailan, do të thon pastaj jep selam duke qen ulur, duke filluar me anën e djathtë dhe duke thënë assalamu alaykum wa rahmatullah wa an yasarihi kadhalik, edhe nga ana e majt gjithashtu. Dhe kthimi i kokës në të djathtë dhe në të majt është sunnet, kurse thot në anën e majt duhet të bëhet kthimi më shumë sa që ti duket faqja prej mbrapa. Do më thënë, kër e këthen në kokën në anën e majtë, duhet të këthej më shumë se sa në anën e djathtë. Si që ka transmitu Amir ibn Sa'd prej babës të ti, radhiallahu anhu, thët, kuntu era Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam e ju sellimu an jeminihi wa an jesarihi hatta era bejada khaddihi. Këtë transmitohet të muslimi, do më thënë, ka thënë se shihja pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke dhënë selam nga ana e djathtë dhe nga ana e majtë, saqë ja shihja do të thënë bardhësinë e faqes ose faqen e bardhë të tij sallallahu alaihi wasallam. Sipas kësaj, do thotë disa dietar e kanë komentuar se kthimi i kokës më shumë saqë është duk faqja është për anën e majtë. Wallahu a'lam. Dhe më thanë se ka këthi kokën më shumë nga në e majtë se sa nga në e djathtë. Pastaj thot, vë e gjëharu imamun bit të slimet il ula fekat, vë jusirru huma gajruhu. Dhe thot, pra shejhu, rahimahullah, thot, imami e banë selamin e parë me za, kurse të tjertë, pra gjemati edhe ai që falet vetë, i bën të dyja pazan. Pra si pas kësaj, mendimi i Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhab, rahimahullah, është se, kur imam i jep selam në anën e djathtë, e jep pra selamin me zan, kurse në anën e majtë, pazan. Por, më saktë është se imami në të dy anët jep selam me zan, që ta dëgjojnë gjemati, se dhe më thënë hadithet e shumë të janë që e vërtetojnë këtë gjë. Kurse, kuptohet për gjematin, në esenës, gjematit të gjitha fjalët në namaz i thot pazan, nuk thot asnjë gjë, du thot
meza gjatë namazit. Dhe njëherë është sunet, dhe më thënë sunet është edhe të zgjatët zani edhe të shkurtohet me selam, pra gjatë danjes selamit mundet edhe të zgjatët zani edhe të bëhet më shkurt, mirë pa jo të zgjatët ashtë shumë se zgjatin disa, dhe thëtë që harron a je në selama ku ke mbetë namaz, dhe më thënë nga ajo që e zgjatin ashtë shumë, për ajo zgjatje që është normale, për zgjatje në këtyre fjalve. Edhe thot, vajen vi bihi el khurugje minas salati, pra me këtë selam, duhet me pas një jet daljen prej namazit. Si që kemi tregu, pra kjo dhënja e selamit është shtyllë, se ka thonë për nga mirë sallallahu alaihi wasallam, tahrimu ha të tekbir, o tahlilu ha të teslim, dhe thot se namazi, pra njeri u hi në ritualet e namazit, ose bën ihram me tekbir edhe bëhet halal, pra del prej normave të namazit me selam. Edhe kjo është shtyllë, pra njeri duhet me pas një jetë që të dale prej namazit me këtë selam. Thot, wa jenwi bihi e dhan, es selam e alel hafadhati wa alel hadirin, edhe gjithashtu e ka një jetë, pra me këtë selam, që t'i jape selam me lajkeve që janë mbrojtës të njeriut, edhe atyre që janë pranishëm prej besimtarve. Do me thanë se me selamin duhet të ketë njët dy qështje ajë që falet, të ketë njët daljen prej namazit, edhe dyta, të jape selam besimtarve, vlezërve të ti besimtarë. Edhe kjo me argument se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë thumma yusallimu ala akhihi min ala yaminihi wa shimalihi. Do thot pastaj i jep selam vllaut të tij që e ka në anën e djathtë edhe atij që e ka në anën e majt. E transmeton Muslimi në Sahihun e tij. Edhe kjo kur thot vllaun e tij, pra e përfshin vëllezrit në fe, qofsin ata prej njerëzve ose me lajkeve, ose ma dje dhe prej gjinve, du thët ata që janë besimtar, janë vlezrit ton. E prandaj këtu shehu e ka përmend se me selam e ka përqëllim të jape selam me lajkeve mbrojtës që janë, në kraun e djathtë dhe të majtë, edhe atyre besimtarve të pranishëm. Në regull, ajo që është e patje të rësueshme, është ta ketë për një jetë daljen prej namazit. Kurse këtë të dytën, nëse nuk e ka një jetë, atëherë namazi është i plot, nuk i prishet. Mirë po, kjo është një urtësi dytësore, si më thonë, ose pasuese. Urtësia themelore e dhënjes selamit është me dalë prej namazit, kurse kjo urtësi pasuese është edhe kjo, mi dhënë selam besimtarve, dhe më thonë në përfundimin e namazit. Me ka që po e përfundojmë me lejën e Allahut, do thotë për këto normat namazit që kanë të bëjnë për dy rekate, do thotë namazit që është dy rekate, ka edhe disa regula që i përmend këtu autori rahimullah, ma të tje vazhdojmë me çështjet e tjera. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.